Në kulmin e presionit amerikan dhe Beogradit për të vendosur sankcione ndaj Rusisë, në Beograd do të mbërri ministri i jashtëm rus Sergej Lavrov. Mediat serbe raportojnë se më 7 qershor ai do të vizitojë Beogradin, ku do të zhvillojë një takim me presidentin serb Aleksandar Vučić. Në takim pritet të diskutohet për luftën në Ukrainë dhe qëndrimin e Serbisë përballë situatës, si dhe për raportet Serbi-Kosovë. Kjo është vizita e parë e një zyrtari të lartë rus në Serbi që nga fillimi i luftës dhe vjen në një kohë që Bashkimi Evropian po përgatit paketën më të ashpër të sanksioneve. Serbia është i vetmi vend në Europë që nuk i është bashkuar sanksioneve antiruse dhe BE-ja ka rritur presionin ndaj Beogradit. Po ashtu sipas mediave serbe, ai pritet të flasë edhe sa i takon Kosovës, por edhe deklaratave të Putinit që e krahasoi me Donbasin. Mirpo vizita e tij shihet si një lëvizje strategjike e Putinit për të ndalur rrëshqitjen e Serbisë. Beogradi nuk ka vendosur sanksione, mirpo në OKB ka mbajtur qëndrime kundër Rusisë. Po ashtu presionet nga SBA dhe nga BE ndaj Serbisë janë rritur ndjeshëm, pasi Vučićit i është bërë qartë se nuk mund të luajë me dy porta. Putini po dërgon njeriu në tim të besuar për të ndalur çdo tradhti të Vučićit. Pak ditë më parë ishte përfaqësuesi i lartë për politikën e jashtme dhe të sigurisë së Bashkimit Evropian, Josep Borrell, ai që lëshoi një mesazh të fortë për mua ashtu si dhe shumë ministra të jashtëm, është e qartë se të mbash lidhje të ngushta me regjimin e Putinit nuk përputhet më me ndërtimin e një të ardhme të Përbashkët Evropiane. Të dyja gjërat njëkohësisht nuk përputhen me njëra tjetrën. Të qenit neutral sot në raport me luftën në Ukrainë është koncept fals. Një vend ka pushtuar tjetrin, duke i vendosur të dyja vendet në të njëjtin nivel. Kjo zbet diferencën me sulmuesit dhe të sulmuarit. Kjo nuk është e mundur, tha ai. Vizita e Lavrov shihet si një lëvizje e Putinit për të trazuar Ballkanin, në një kohë kur SBA dhe BE kanë bërë të qartë se Rusia mund të tentojë ta përçojë krizën në rajon. Mediat serbe raportojnë se ai pritet të flasë ashpër për Kosovën si dhe për situatën në Bosnjë. Nuk duhet harruar që në një konferencë shtypi me gazetarët serb në Rusi, Lavrov sulmoi edhe shqiptarët duke thënë që kanë dërguar mercenar në Ukrainë. Të tilla deklarata pritet të përsëriten, çka dëshmon se Putini po tenton ta shtrijë ndikimin edhe në Ballkan. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.